Zoti Gajo, ka kaq avantazhe ekonomike, pra ja vlen një iniciativë e tillë që duket se po kritikohet shumë këto kohë. Ju e përmendët dhe në insertin tuaj, që shumë vende, përfshirë dhe vende evropiane dhe vende balkanike, po tentojnë të aplikojnë këta. E kan aplikuar edhe vende të fqinje, si Greqia, por edhe vende të tjera të cilat e kan kombinuar, jo thjesht me lëshimin automatik të pasaportës, por me lehtësimin e procedurave për dhënien e rezidencës, lejes punës dhe pastaj më vonë edhe të pasaportës me një periudhë të caktuar. Dhe këto e kanë zbatuar në momentet e caktuara dhe vazhdojnë të zbatojnë lehtësi të tilla për investitor. Por zbatimi i tyre ka qenë ose në periudha të caktuara, për shembull në Greqi në vitin 2007-2008 u zbatua lehtësia për të marrjen e nështesisë greke për investitorët që investonin në ekonominë greke, në periudhën në cilën u fundën në fuqi të gjitha ato masën në cilën do të tekalon të Greqia, krizën të Greqisë. Dihet se në atë periudhë FMN-ja, një nga masat që mori përveç shtrëngimeve buxhetore, ishte që të futeshe në një sistem tatimor të gjitha banesat e qytetarëve grek të aplikoheshin tatimi me pasurinë dhe të ishte progresiv për shtëpitë e dytë dhe të tretë. Dhe në atë periudhë pati një fluks shumë të madh të banesave që po shiteshin nga qytetarët grek dhe tregu i ndërtimit u stopua pothuajse përfundimisht dhe çmimet e banesave ran në nivelet biletave të çmimit mesatar në Shqipëri. Dhe për këtë arsye qeveria greke zbatoi një politikë të tillë se qytetarët e huaj të cilët vinin dhe investonin në Greqi në tregun e imobiliar kishin lehtësi për të marrë rezidencën dhe më vonë pasaportën greke dhe shumë qytetarë kryesisht nga Azia, kinezë, ardhën dhe investuan dhe stabilizuan për 3-4 vjet tregun e pasurive të paluajshme në Shqipëri duke paguar sigurisht edhe taksën në Greqi, taksat të mëdha për ato pasuri të cilat ta blen. Dhe tregu pastaj tash është i normalizuar dhe nuk është se ka këtë lloj fluksi. Edhe në vende të tjera si në Hollandë, në Belgjikë veçanërisht, por edhe në Hollandë është zbatuar për periudha të caktuara të rrjedhë lehtësimit, por zakonisht është për investitor të cilët japin një impakt të drejtë për drejtë në ekonominë e vendit. Pra si e transmetohet kjo në punësim, dhe si transmetohet kjo në eksporte apo në rritje të prodhimit të përgjithshëm dhe sigurisht që japin një lehtësi në marrjen e rezidencës edhe në vazhdimësisht. Sigurisht që për profesionet veçante, ju e dini shumë mirë, dhënia e pasaportës bëhet për sportistët e gjirës të tjerë që janë tepër të kualifikuar dhe kjo është provizuar ashtu. Tash i të kthemi në rastin e Shqipërisë.